Ik bre, ama pak, pi gotë sem, ama pak, ma ban. Ik! E fundi li tosht, e fundi li tosht, pasha. Jo, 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 mëse me këtë fjallë për kërsnime, se ku të kërsnaj, kërsnaj për një me! Hajt, ngërët e zoni, shaki me bërë. E fundi li tosht, pe ty, pe kreqë më thoni, mo troni, troni, troni! Kaq më thamë! A e kryte? Po të betonë në shpit, lovit e! Jem të të betonë në shpit, lovit! Vecë edhe një herë, ku të zani, një për ju që më thoni trune, atë e kine pa trune në orbes! Kaq! A e kryte? Shka vitove? Jem të doni shmë qofe! Mos ma galzat ti mu trune, më thamë! Heq për ty, ajte për tu! Heq, heq, mu trune, mos ma galzat, kastriot! Koncentrat pak ma shumë në përshmita, zësot nuk jesh serioze, aspak! Po sem të të para gjiku, shka i të thonë mëre? Mas ma kalza! Po ka lujtë mëre ketë kja? Ulu pak, ulu bre, ulu, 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 që të thonë? Ma shumë kam të rune sa kini ju moqë aty. Po. Kaq? Njëre ki. Po dhe? Po dhe? Una, gudzani veçëllë një për juve ma përmeni mu të runin, pa shacat në në teme kini me po. Su interesa mu ka mirë, edhe për ju velet me mos produksioni, po së të shumë shka i dhëmë të kuqër për këtë fjoll që ma bëni truni, truni, truni. Për këtë fjoll. A thash që s'ki truni? Kaq? Kur thash që s'ki truni? Që thash truni? A më thonë me truni, truni ma bëjke? Jo, thash të s'përqendrën, s'po koncentruash në sfi. Jem e të koncentrime, thash për trunit ma bëne. Jem t'ju ndëru si një optit për këtë truni që i të ma dhë bënu. Ti si e për tru, ti si e kjatë, ti si këpëtan vetët, ti kështok shë kështo. Për mu së për mori moksa, kur ko sheqë këto? Ko se për ofendime të mija për i morin, a? Po në e fëndaj, valo, ofendaj edhe pik! Më s'ma kalzoj mu këta fatruni ka mëne. Ti ke shkëftu se ka sriot... Jo, nek më ka, si një avdjet jenë të ma thonë. Si një avdjet ti nuk e këpëtan vetën, ti për kështo, ti kështo. Ti e disur e durajtë si fjoll, se nuk e një vetën ofendume. Po ju tonë mësha që jam nervës, edhe më thamë ju gota me pilë, ma pas t'i s'ki trunë. Kur thash që s'ta, fjallin trunë e kom përmend? Po e përmend, e që t'e kishtin kry? Thash që shto thash? E që t'e kishtin kry? Që shto thash? E që t'e kishtin kry, më thamë? Mi e mrejko t'a po t'i. Po një e bo në kam që, por t'u një për mund s'u pengon as pak, në të bërti ten, kup qilë, ten, qilë, shto. Po pa me shku të pësar trunit e një, Po s'kam asë një farë interesi me nejtë në qafë tonë, a i të këptu? Jam që të zonë me vetë në teme! Po që të sëvë, shka të kam fajone? Se ti se shumë i primin gjithë që më kam mirë në ma tjetër në po ofëndime! Shka të kam fajone? Shka të bona? Unë s'ta preka trunë, tha që shto të abona me duë? Trunë, trunë e preka! A shumë të të proskena, bo me të zërja, po shumë qëtë jam blo! Po shumë qëtë jam blo! Ta, hajde, adin që shabam kosi! Qukëm, që e që ma bëjke, qukëm, hajde, adë më më kërësnua, hajde më kërësnua, e dhone që që jam baksu, të tyrësë dhe prishë i krejtani! A e pove regjit të ka përmend fjore? Po, e përmend edhe pike dhe dalë, për këti momenti dalë! Për këti momenti dalë! U këri? Dalë! Më se majtë i fëtyrë për të më fëmë upë, kërësnim, kërësnim, kërësnim! Prejt veç pak, prejt që tash. Po jo, nuk moj ma me dëru dhe pik, kone li për dore që me dojt për kësë shbija dhe kry mua beti. A njëte, në tati... Jo më më shfatruni ka mëne. Kaq, është mua beti. O kërri? Që ju kësha ka zu qefi një ashtë të ne juve. Veç e cëvë, nga muë, që cëvë, veç e cëvë, mësu nga muë, veç e cëvë. Oke, krejt po atë mirë veç e cëvë. Që e t'ja marë? Mësu nërvëzove, që t'ja marë vetën me kadole. Që e t'ja marë? A pëtën dhe ujë? A pëtën veç marë? E bre, jo kur zove, ti është... A pëtën dhe sakë? Jo, jo, eq, për sakë zi. Kam. Eq. Ani nalu. Nalu dhe që cëvë. Ik, iq më qafë krejt, pej. Jo, jo, i s'ka nevoj, ik më qafë krejt. E janë këtu pijet? S'mujna me mormo, jënë kry pijet për sot. Qatisha e në konë më s'ka pijet. Jo, ma e ka mërë këto. Edhe me ta flonë ofër. Apo do më më kresnua? Apo do më më kresnua? Më s'të më vinë kështë ofër të më thamua, do më më kresnua. Se më kanë mërë se kone për kresnaj në ofëndoj. Po në të ofëndoj, pra.
Jo, on e për vetë smujë më dëru. Ja, ndonë ku që i thamë jo, on e shtekë se kapi smujë janë kry, jo, dalë mami jashtë. Ashtë është do kam një qenë për punë mija jashtë. Jo të më pash punë dalë, po të më dalë, përsa të dykosht... Po, po, jo me dalë, jo me për mu së përmori masa! Se një avë ditë më ka fanë, ti se kuptan vetën, ti s'ki tru, ti kështu, ti ashtu. Edhe fond mu me marë për aftyrës, më më thonë, ti di shumë se Allah unë e durova. Me marë për aftyrës, më thonë, a, po da më kresnua? Qo pjen kjo, unë që për kresna isha, unë për mojsh athika, altia, qo për mojsh avla unë këtu? Që pas ku mi ju kresnu në juve? Bolo, boma, bol! E kumni vetën si kur zdi qka unë e pra të ofendime, të në kohën një avën të me pyrmen. Au, që vërshë më më atërë një e kënë. Leo, e gjete? Ej! Mëse kanë lona të ku i lona? Një i meshë më ka thonë, s'ka buka buka, ushtrot buka për krej. Metë dykush për hongër, në atën e mirë. Jo, në niva jashtë për shimë, se s'ka metë. A dani ma, a erdha ti cilën një pyeta për buk, s'deshet ma ungrë. Unë e mushi barkë ta. Jo personal. Unë për juve, a veni gjysnon ka zveni. Unë a osa duhet dhe kry. Se duhet me ungrë zitë atër? Kush po dhe buk, kush po dhe buk. Edhe bone, shumë mirë, t'lumë shëndurët. Mund tha. Po dhe? Edhe atë qësë. Po, po jo ma rënë pyti. Përveç që kishë pregadit perfekt, mund tha edhe apu dënë me të qitë. Rënë pyti. Jo, në ato, s'ja hupi, kërkujnë aku. O, veç ju boftë mirë se bukën s'ju a përmenë kosh, mos të aninë. Jo, jo, po mos të unë jo të me bërë për krejtë, se për krejtë patë. Po për krejtë pra për krejtë, kush e hamë i gjithën? Po nërmarë dy kështë atë e ka unë e dy pjata. Atëherë po bëjmë kërkesë që ta bëjmë bugjetin personal o burë. Jo, jo. Për derisa blihen gjanat, unë njëpë mund në sfit edhe hani veç ju, i bjen që s'esh normale. Duhet mull krejt bash, jo her një her një. Ta shti kur ule mund mu kum hahet që. Ani, kur t'hahet ty, bëm të shka. Unë isha pa qef, isha i shtri. Hajtë preve që ta marrë një gujë se më hahet. Kejtë, a jam marrë borë se nuk funksionam kështu, si jenë shpik të. Unë jam pa qef, kur t'hahet ty, bëm qka dush. Unë isha në krevat shtri. Edhe ku kam dhe tukë, ke emisioni, kam qenë shtri. Për shtrot buka, shtrot për krejt. Jam regulan shpik të, jo të programit, Nik. Kena ba buka dhe para se më ardhjo. Ose na të rego pralla mreti këto.